Mirë, për regjistrimin e popullsisë, i cili ka nisur ditën e sotme, por gjithashtu edhe mbi zhvillimet më të fundit në Kosovë, kam kënaqësi që të bashkëbisedoj me zotin Taulant Hodaj, avokat. Zoti Hodaj, përshëndes. Faleminderit shumë për kohën. Përshëndetje edhe juve në studio. Ma avokat, doja që të kuptonim pak më shumë për sa i përket rëndësisë së regjistrimit popullsisë. Ditën e sotme ka pasur edhe një reagim nga ana e listës serbe, e cila ka deklaruar se do ta bojkotojë këtë proces. Cili është synimi i regjistrimit? Vetëm banorët apo gjithashtu edhe banesat, niveli ekonomik i qytetarëve të Kosovës, dëmet e luftës, nëse mund të jemi paksa më të qartë në lidhje me këtë proces të regjistrimit? Statistikat në përgjithësi janë të dhëna shumë të nevojshme për një shoqëri, për një shtet, në mënyrë që të bëj planifikimet e duhura dhe të bëj strategjitë e duhura për shtetin, për popullin e tij. Në këtë drejtim, Kosova, si zakonisht çdo shtet tjetër, duhet të bëj regjistrimin e popullsisë, zakonisht që bën në periudha 10 vjeçare. Regjistrimin e fundit e kemi pasur në vitin 2011, ka qenë planifikuar që për regjistrim të bëhet në vitin 2021, por është ju deri më tani. Do më thonë është regjistrimi i dytë prej pas luftës. Mendoj që është i domosdoshëm, pasi që tregon edhe numrin e banorëve, numrin e banorëve në përkomunë, numrin e një familjare, banesave, dhe risit që janë tani, si që përmendi edhe... Regjere, lutem vetëm pak volumin në studio, sepse nuk e dëgjojmë mirë avokatin. Po, avokat, mund të vijosh? A mund të dëgjojmë? Po, tani ju dëgjojmë mirë. Po, rëndësia është shumë e madhe sepse është ky regjistrim i dytë që ndodh në Kosovën e pas luftës dhe ndryshoi numrat me vite të caktuara dhe prej 2011 s'ka pas regjistrim. Do të thonë do të dihet numri i saktë i banorëve, numri i banorëve nëpër komuna dhe pastaj në bazë të tyre normal edhe alokohen edhe mjetet edhe ndihma e qeverisë për komuna. Ka ndryshu konstelacioni, ka ndryshu numri i banorëve. Po. Është një e zakonshme, përveç banorëve e dëgjuat edhe më herët të regjistrohen edhe ekonomitë familjare, banesat, pastaj risi e këtij regjistrimi është që do të bëhet evidentimi edhe dëmeve të luftës duke përfshi njerëzit e humbur, shtëpitë e djegura, domethënë që janë ne kështu me njerëzit që janë zhdukur gjatë luftës e kështu me radhë. Avokat, lista serbe, si që thashe edhe në fillim, do ta bojkotoj këtë, megjithse me ligj që ata që nuk i përgjigjen këtij regjistrimi do të gjobiten. Sa do ta cënoj këtë proces nëse vërtet bojkotohet nga ana e serbëve në veri të Kosovës? Po, ky reagim i listës serbe është fatkeqësisht vëmësi e veprimeve të shtetit serb në Kosovë qysh për viteve 90-a këndej. Dhe me thonë ata kur kanë mund, kanë bërë luftën dhe kanë bërë ato krimet e lahtarshme në Kosovë. Tani kur si strukturë e shtetit është përzën prej Kosovës, ata ta vazhdojnë me këto metodat e tyre të luftojnë shtetësin çdo sen që është në favor të shtetësisë e Kosovës dhe tani duke bojkotuar edhe regjistrimin e popullsisë, që është diçka shumë teknike dhe që s'ka lidhje me politikë. Po, besoj që ata i pak ata e hasapet e veta, sepse gjithmonë i kanë kryer numrat e vetë, kanë manipulu me numrat vetë, dhe në këtë drejtim nuk duan që të e vërteta të dalë në shesh, dhe do të arsyetohen që kinëse nuk kanë marrë pjesë në regjistrimin e popullsisë. Po, besoj që institucionet duhet të jenë të përgatitura dhe në kohë shumë problematike, se më regjistrojnë pa komuna pak që eventualisht edhe qytetarë nuk është që do të dëgjojnë një reagim një partije politike, cila udhëheqet nga kriminal dhe sipas mendimit tim ajo është duhet të shpallet edhe organizata terroriste sepse kemi parë në kryetarin e tyre çfarë bëri në veri dhe si luftojnë me çfarë mjeti elektoral. Po, avokat